Poetja korçare Athina Bino ka promovuar tre librat e saj më të fundit me poezi të titulluar Tingujt e shpirtit, Kërkoj yllin tënd dhe Korçe mirë ka ime. Autoria e cila për shumë vite ka jetuar jashtë Shqipërisë në poezitë e saj flet kryesisht për mallin për vendlindjen dhe për gjithçka që ajo ka jetuar e ka parë në Korçë. Me që u ktheva nga murgimi 27 vjetë për malluar e mbushur sa s'ka ku të vej, u mundova që të shkruaj për Korçën, se më mungonin sokakët, më mungonin rrugicat, më mungonin pemët, më mungonin njerëzit, shtëpit, gjithçka, unë ja dedikoj Korçës time. Edhe një gjë karakteristike që unë e kam shprehur në vargjet e mia është gjua korçare. Më pëlqen ajo, është krepeve, dua aq shumë sa dua që ta transmetoj dhe tek brezat e rinj. Promovimi është zhvilluar nga Klubi Shkrimtarve Bota e Re, duke vlerësuar kështu jo vetëm krijimtarinë poetike të autores, por edhe pjesëmarrjen e vazhdueshme në të gjitha aktivitetet e klubit. Vëllimi më i fundit i saj, që është mes tyre tre vëllimeve, Korçë, mirë ka ime, është një ndjesia Athinas që të përligj atë që është qytetaria e Korçës, që përcillet jo vetëm te sjelljet, zakonet, tradita, po edhe te gjua. Te ky mjet i fuqishëm komunikimi që na identifikon edhe na bën që jemi të veçantë mes qyteteve të tjera të Shqipërisë. Aktiviteti është zhvilluar në mjediset e bibliotekës Thimi Mitko në Korçë me një pjesëmarrje të gjerë të shkrimtarëve, poetëve dhe qytetarëve të tjerë të interesuar, të cilët vlerësuan poezitë e autores si dhe mesazhet e përcjella prej tyre.